Gushti është muaj i intensifikimit të sezonit turistik, i cili gjatë kësaj periudhe arrin kulmin, pasi një numër i lartë familjesh zgjedhin të kalojnë pushimet. Dëshmi e këtij fakti është trafiku i krijuar gjatë ditës së sotme në rrugën dytësore që të çon në plazhin e qytetit bregtetar. Vargu i gjatë i automjeteve ka mbizotëruar paraditen e kësaj të hëne, pasi pushuesit këtë fillim gushti janë drejtuar vijës bregtetare të Durrësit. Ndërsa, në segmentin nga plazhit drejt Unazës në kthim, situata ka qenë e qetë. Gjatë muajit gusht, numri i pushuesve në plazhet e Durrësit rritet ndjeshëm, si pasojë edhe e kthimit të emigrantëve në atë. Ndërsa, në të gjitha segmentet rrugore, qarkullimi i automjeteve bëhet me vështirësi, duke bërë që të krijojnë rrugë të gjata dhe shpeshherë edhe kaos.